Jo vetëm një fitore e marrë nga ana e Shqipërisë, nga ana e kombëtares sa kundër Ukrainës në shifrat 1-2. Ajo që ngrohtë po kaj shumë është fakti se edhe Shqipëria 21 ka arritur të njëjtin sukses. Ka fituar kundër Zvicrës në transfer me të njëjtat shifra 1-2. Bëhet fjalë për një kombëtare si Zvicra, e cila në 2 vitet e fundit kishte marrë vetëm 3 humbje dhe ato humbje ishin ndaj rivalëve si Franca, si Italia, si Spanja dhe tashmë ka marrë një tjetër humbje por është kundër Shqipërisë. Sot do të jemi pikërisht me yllin e atij takimi me njeriu që i dha fitoren Shqipërisë me 2 gola të realizuar, veçanërisht me atë golin e dytë që ka magjepsur të gjithë shqiptarët. Adrion Pajaziti, përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje. Ke qenë fjala e parë në mediat shqiptare pikërisht për ato gola të realizuar ndaj Zvicrës, ishte një fitore shumë e bukur dhe nuk e di për ty, a është kjo fitoria më e bukur që ndeshja më e bukur, gola më të bukur, gola që i ke ndjerë më shumë në ato pak vite karrierë që ke deri tani, sepse ti ke një rrugë akoma më të gjatë përpara. Shpresoj që po, faleminderit, më së pari faleminderit shumë për fjalët tua shumë të mira që i kam pa të gjithat. Se di gollat kanë qenë shumë të bukura, është ndeshja më e mirë, se di të gjithë provoj me jap maksimumin. E kemi pas edhe një ndeshje me Romanin, ku e kemi kthyr rezultatin prej 2-0, 3-2, ka qenë ndeshje shumë e mirë. Po, ka qenë një ndeshje më të nuse dhe... Po, kam pas edhe do ndeshje me klub, po është një prej matë mira, 100%. Kam vënë re edhe të momentin kur portieri ynë ka pritur penaltin e lojtarit të Zvicrës në minutën e 85 dhe më ka ngelur në mendje, kam dhënë po një on shumë të madh atit faktit. Mënyrën kur shikoja lojtarët e Shqipërisë teksa portieri ynë priste penaltin, atë kërcimin, atë shpirtin, atë grindën dhe më njëherë pasi përqafuan portierin shkuan gjithë te topi, kush e kush ta largon në i pari duke sikur donin ta nxjerrin edhe jashtë stadionit atë topin, edhe ta ikin nga zonajon. Ti ke qenë lojtari që hoqë topin në atë moment. Po. Ishtë vërtet shumë e bukur ajo pjesa dhe në la brez vërtet ka që të mirë, sepse nuk është vetëm kjo pjesa e kualifikimit, apo jo kualifikimit. Shqiptarë duan që si të uinë se njëshë, si të u 15 dhe si të u 17 atë luet me zemër. Ta një bashkëku pak atë momentin aty, si ishë në ato njësit. Jo, se ta te, nuk është qështja kualifikimit o kualifikimit, po ndeshja ato, kur të ki fanelën dhe kur të ki flamurin në gjyks, është emocionet janë gjithë notë edhe këdhe. Besoj shumë që kemi bën një ndeshje shumë të mirë. Kemi sakrifikuar shumë, kemi vrapu shumë edhe kur e dha arbitri penalti shumë i na ndi keq se s'më ka dukur që e kena merituar ashtu për penalti. Kur e kam rrit Lilo si thotë emocionet kanë qenë shumë të mëdha. Krejt kemi kësjellë dhe se ta te kemi harru krejt që vazhdo në loja tani, ka ta kanë gjush për i tupën, po jo, shumë emocionet kanë qenë të mëdha. Në momentin kur e gollit atë topin pas penaltis dhe ti duhet të nxjerrë stadionin. Targ me hjek, po. Me hjek edhe veç me vrapu nalt, me ik prej gollës tonë sa më shumë. Është vërtet shumë e bukur ajo ndjesi, ishte emocioni pastër. Sa i përket golit të dytë që ti ke realizuar ndaj Zvicrës, që është ajo fjala e parë në realizimit, ishte spektakolare, nuk kemi fjalë më për atë gol, por në momentin kur ti e goditë topin, e kishe atë nuhatin që topi do të shkonte në portë? Po, ashtu, por e di që thonë gjithashtu, po se ka lënë komën topi, e di ta që gol, se kam rrugë kështu shumë mirë, ullët dhe disha që do hisë, po disha me thonë tjetë. Është diçka pra që ti e ke atë besimin te vetja, e ke fituar atë se ato është nuhatin, ato llogaritjen e topit, mënyra se si ti godet, se si lëshon topin e di përfundimin, si ta thuash fund fare se ke edhe stërvitjen, ëh, se i bën një herë këto gjëra në stërvitje, pastaj i shfaq edhe në ndeshje, normalisht. Po ja, punoj shumë stërvitje si më sfushur goditjat jashtë larg prej portës jashtë 16-it si tuti i punoj rregullisht dhe kur të vjen shansa në loj, do të me provu e kam pas shansin mirë, kam pas hapsir dhe kam godit mirë, e ka e të tullu mirë, po dhe bukur. Qëfar të tha trajneri Alban Bushi pas ndeshjes, pas fitores?
kishte ndonjë kompliment, ndonjë fjalë të mirë, a zbulon ndonjë sekret të bukur? Jo, po jo, kompliment, po më ka thonë fjalë të mira, nuk do i tregoj të gjitha ato që më ka thonë, po fjalë të mira shumë dhe shpresojmë ta kemi pak zor, po shpresojmë për më kualifikue, kemi edhe një ndeshje, po ashtu na ka met pak një në shije e amël shumë, po edhe pak e keqe se me pas fitu verës me malin e zi që kemi hup një me zero, kemi meritu me fitu atë ndeshje, i kishëm i pas shansat shumë atë nolta për kualifikim. Pro, shumë nga konë të gëzum dhe të knaqë dhe krenor për performansën këndrej Zvicrës, po edhe kemi pas në mend që kemi pas shansë matë nolt me konë për kualifikim. Po, ndo një biset, ndo një kompliment, ndo një vlerësim nga ndo një lojtari e Zvicrës, aty luajnë dhe disa shqiptarë në përfundimin e takimit. Po, kam folë mas ndeshjes me në dy lojtarë të Zvicrës që kanë qenë shqiptarë, kam folë me ta e kom kapiteni Jashari dhe një Jashari. Që u fut në lojtë te që ka lujtë dhe në Tiranë atje, kemi bisedu mas lojtë, më kanë dhonë komplimenta shumë, kanë thonë, bravo, halal, qoftë, shumë mire, keni meritu, po ashtu dhe trajneri i Zvicrës, po, mirë shumë. Ishin të çuditur, ishin befasuar disi nga performansa e Shqipërisë, sepse shpresat tona duhet thënë, të vërtetë nuk është se kanë marrë rezultate më të mira të mundshme në ato kohë fundit. Mua më kujtohet personalisht një ndeshje fantastike që është zhvilluar me që ka pasur të njëjtin impakt si fitore me Zvicrën, ka qenë Austri 21, Shqipëri 21, që është fituar 1-5 nga ana jonë. Dhe po bën është diku daton në 2020-ën, dhe që pas asaj ndeshje është pikërisht ka fitore me Zvicrën që ka të njëjtin impakt që të njëjtën shije të mirë si ta thuash. Te Zvicra ishin befasuar. Për befasu se di, se kemi edhe ne silësi, po nuk, e besoj nuk e kam pri që do jemi ashtë të organizum, se kemi bo vërtet analiza shumë pas ndeshjes që kemi bo në Tiranë, në Albania që kemi bo ndeshjen, këtë javë me stafin, me na lejtar, kemi bo analizë shumë, e kemi këqyrë gabime që kemi bo lojnë Tiranë, dhe kemi hangër 3 gollat në goditje standarde në Tiranë, pro kemi fokusu shumë për me përmisu atë gjo, i na konë të organizum shumë me i mbyll hapsirat e forcat e tynëve, edhe kemi lujt në kundër sëllu në besoj shumë mirë, kemi pasu dhe shumë shansa në pjesë parë, jo vetëm një gull me apo po 2-3, se në kundër sëllu kemi qenë shumë të shpejt, shumë të qartë në aksionet e tona dhe besoj që kemi bërë një ndeshje shumë të mirë. Si e vlerëson në grupin e Shqipërisë, U21, Andrion? Se dhe për shumë kërë shikoje grupin e lojtarëve, sigurisht kishin një ndërthurje të bukur me disa futbollistë, sidomos në pjesën mbrojtëse që ishin nga superioria dhe ju që vini nga shkollat e jashtme të futbollit, si ta thuash, e gjitha kjo ndërthurje po jep dhe ato frytet e veta. Ti si e vlerëson në total grupin? Është janë disa elementë shumë mirë në mes fushë, duhet i veçoj, është Tinciveja, është Fetaj, janë disa lojtarë me perspektivë për të ardhmen, edhe Rexhepi në krahun e majtë sigurisht. Besoj që kemi si thash shumë cilësi. Kemi lejtarë në si thash çdo pozitë me potencial të madh, jo vetëm cilësi, po edhe kemi shumë zemër. Pikërisht kur kemi luajtur në Shqipëri kemi pas shumë zemër, shumë kështu luftojnë për njëri tjetrin dhe po jo vetëm këto, po edhe si thati kemi lojtarë me shumë cilësi, kemi lojtarë tash që kanë ikë dhe tek kombëtarja A prej grupit tonë në Stenisha, por kemi lojtarë me shumë cilësi besoj. Po pse mendon Adrian që ka disa luatje shumë të mëdha në rezultatet e Shqipërisë në 21? Ti përmend atë fitoren dramatike shumë të bukur emocionuese me Rumaninë këtu në Shqipëri që u bë përmbysja nga 1-2 në 3-2 dhe dalin të ndeshën në transfer me Rumaninë që ishte komplet i maks në vete për të varuar ajo transfer. Përse ka kaj shumë luatje, nuk ka një vazhdueshmëri në rezultate, se për deri sa ne jemi të aftë për të luhet të kundër Zvicrës dhe për fituar, kjo është një nga kombëtarët më të forta në Evropë pra të grupmosh, ne mund të dalim kundër gjithëve pësaj. Po, se di, është zorë me thonë, në, po edhe do ndeshët ka e rëdhvim pak fatë, për shambull, kur kemi qenë me Finlandën në Tiranë 0-0, ajo loj me lujtë 10 herë, 9 herë fitojmë ne. Kemi pas shumë shansa dhe fatë, ka erë fatën nuk ta dënë, nuk hinë. Tani kur kemi shku në Finlandë me lujtë atje në si mësafer, 5 minutat e porja kemi njësë shumë
shumë ka dole, kemi hongër 2 gola, po me hjek 5 minutat e por, kemi bon deshi shumë të mirë, apet, pro është në varë se analizon pak ne, do shta kemi bo selektor performance do, ka her pak nuk në ka dosh foti, po besoj që me fitu tash me Armenin i bojmë 16 pik, me pas 0-0 me Finlandën shpet që kemi barazu, ajo si thashone, nën her me lujt, 10 her, nën her në fitoj, ma ndeshe edhe 19 pik, pro është, me pas, edhe ato dy ndeshe që kemi pas njëndën me Molinezik, Musafir dhe me Finlandën shpe, ato ndeshe 10 her me lujt, ne i fitojmë nën her, se kemi dominu, kemi lujt me karakter, me cilësit mira, kemi pas shumë shonsa, i vetë misan topi nuk e kënë rjetë, në ndodhë në futbol, është pisë futbolit, ka erë, hinë, ka erë, si kështu, më besoj që, që me thonë që qëmë një bot tjetër, ne kemi 19 pik, 21 pik dhe jemi në Evropian, është shtu, fajn marë. Tjetër jonë i e servitur edhe me, me Silvinjën, disa ditë të Shqipëria të Kontaria, që gjithë që tërë dhe një pyesin e këtë reguar vetën e këtë dëshmuar vetën dhe të pjesa e moshave, ndër vitë, ndër kohë, dhe është momenti për të bërë të kalimin e mëndët e Kontaria tani. Si e shikon vetën, a shikon një vetën dhe gaqën për të kënë pjesë e Kontare sa, si se pikë se pari duhet të ndjesh vetë që je gati për të marrë këta, më pas, si da thua, që është dhe fati që bëm punën e vetë, apo dhe përzile e trajnerit, sepse në njërë është dhe fatë, se ti e di dhe konkurencën e madhe që ka të Kontare, mund të dëmtoa dikush, një futbolist, vjen mundësia jote dhe të regon gjithve se sa vlenë. Jo, unë kam vetë besim tek vetja shumë, besoj që jam gati, po nuk është vetëm unë, besoj është dhe mendimi i trejnerit, kur të mendonaj, unë jam gati gjithë, dhe besoj kur të mjapët shonsa, do jem shumë i lumtur, shumë krenor, minzis për pres, dhe kur të mjapët shonsa, do na me kalzu gjithë dhe sfar talenti kam, se besoj që kam dhe me kalzu krejt Shqipëris që unë muna me bo gjërat mira për futbolin shqiptar. Ke pasur një bisedë me Silvinjën gjatë kohës që je stërvitur aty? Si ka qenë ai reagimi i trajnerit? Jo po, mirë, kam folë dhe me to dhe me Zabaletën dhe me tjerë të stofë aty, mirë, më kam pritë shumë mirë, kam thonë që i kanë ndjekë krejt në deshe që i kanë bo me ekipën e Port Fulhamit në para sezon, kam lujtë kundër Benfikës, kundër Sevilles, kundër... Ke shënuar dhe një gollë atë në mos të bëni? Po, kundër Watfordit kam lujtë, kam shënu gollë dhe kam lujt ka gjatë 2 minuta dhe ata i kishin shiku krejt në deshe dhe më kam dhonë komplimente shumë edhe kam full me Zabalitin që kam e tashë në Kroatësi, ka thonë është hapë shumë i mirë për ty, për lejtar të ri është një vend, kështu se me thonë si trampolin e mirë për me kalzu vetë dhe me kalzu cilësi dhe me ikë dikon, me bo mirë, pro jam gati, si të besedimet me ta kanë qenë të mira, ta është presë. Ok, urojmë që të vi sa më shpejt ajo ftesë sepse të gjithë do ta shikojnë vlerën tënde dhe aftësitë të tua se sa je i aftë që të bësh, por besoj se që në debutimin e parë do të jesh një nga ata lojtarë që do ta fitosh më njëra të dashurinë e tifozëve, ajo dashuria me shikimin e parë dhe ti je fikse i tipi lojtari që e rëmben atë. Çfarë emocioni është të je Adrian Bajaziti kur mban veshur atë fanellë të Shqipërisë? Se smoja si thëmë fjallë, për zotin, smoja se shprej me fjallë, është vetëm shumë mjapë krenari, se me thonë, se familja jam, jo vetëm familja në gushtë, për familja me lartë, me e dojnë Shqiprinë shumë, edhe në vendin të ku Kosovën Shqiprinë e dojnë shumë me temër, dhe shumë kam krenari kërte kam flamurin gjyks, dhe muna me reprezentantu shtetin në për loja, dhe shumë më mjapë një ndjenje të mirë, gjdo loj përvoj me japë maksimumi, vrapoj shumë, më ka japë foti, ka më japë golla, ka gja shumë për Shqiprinë, dhe kështu është një ndjenje shumë e mirë. Nëse shikojmë ato statistikët e tua të shpresat të U21, ke e thuaj se njëra qifra që ka pasur dhe Armando Broja, keni tjetin një pak, keni një shkëllqim, keni tjetin të rejqet të vëmëndjes mediatike, dhe urojmë që të kesh të njëra në rrugë dhe tisi të Armando Broja, por të dy ju tashmë nuk keni më pjesë e Fulamit, sepse ishit pjesë e Fulamit, si Broja
ashtu dhe ti po ndryshe nga brojët i arritur të moshat e Fulamit, ashtu më mbrinë e kalimi jot nga Fulami je pjesë e Goricës në Kroaci, kalimi është bërë pikërisht në këtë mercato vere. A është ky vendimi më i mirë për ty në këtë moment? Mendoja se do të ishte kjo zgjidhja më e mirë që të shkoja në një klub do shta më pak të njohur për të gjetë ato minutazhe të garantuara për ty sesa të shkosh në një klub më të madh në emër, por që do të ishte më keq për pjesën e minutazhit. Ashtu po, si thute, besoj që po, se ka, ka mujtë, si thute, me shku në e klub madë mlaj, ma kështu, ashtu po, kryesor janë këtë hap të karirjes të me tani, nuk është për emën të klub, është vetëm për eksperiencë minuta, sa ma shumë, si jam ende lejtori ri, më vynë me, me lujtë, javëm javë, këndër burra, këndër në, në seriositet, dhe besoj që kjo është hapi maj mirë për karirin të me. Do luj, do i kalzoj gjithë dhe çfarë cilësia kam dhe të thash kam pas një pregaditje sezonës me me ligës së Fulamit shumë shumë të mirë, kam dhënë komplimente shumë të mëdha menaxherit Fulhamit dhe krejt stafit tij dhe ndiem ne jam në moment shumë të mirë karrierës time në formë. Ndjenja mirë me trup, me cilësi, me gjithat, për, dhe besoj që kjo është hapi më e mirë për mua me lut në ligë të Evropës që është konkurrente si Kroacia dhe si tash pore për lejtorë të ri është historia e din të gjithë që për lejtorë të ri është e mirë dhe besoj që kjo është hapi mirë për mua për karrierën time. Është vërtet kanë dalë shumë elementë lojtarë të cilët është janë të njohur në botën e Evropës, të cilët kanë ndjekur pikërisht të rrugë që kanë dalë nga Kroacia. A ka pasur interesime për ty në këtë mercato vere nga ndonjë nga këto top 5 kampionatet e Evropës, nga Serie A apo nga Premier League, ndonjë ekip tjetër? Ka pas, s'ka pas, kështu ka her interes, her jo, dhe po si thati, edhe pare nuk besoj ka qi, ish kon mendimi më i mirë për me ikonë në për këto ligat top 5 ligë, si thonë edhe në ligat pasë më mira se të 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 unionë tash në klub Premier Ligës, liga me, me vështirë në krejtë botën, me konkurencë më të madhe dhe me shku të tërkun se, se besë ish kon vendimi më i mirë se për prap isha me të kështu ndoshta pa minutazh, ja, ka i herë luj, ka i herë si luj, po se tash unë tash në këtë mosh që jam unë është momenti vetëm për me lujt rregullisht javë me javë me di që kam me lujt dhe me përmisu senet e mia dhe me ecë përpara si lojtor sa më nalt më nalt. Urojmë që kjo aventurë e re te Gorica të shkojë sa më mirë drejon parazitit dhe të presim në dëtor me Shqipërinë. Jo, faleminderit shumë, presoj dhe faleminderit shumë. Faleminderit.